prim, nëse ne aplikojmë. Janë të shumta përfitimet. Ok, për dorin të... Po, dorin. Përfitimet më të shpejta janë zbret inflamacionet e trupit. Ok. Jep një booster sistemit imunitar. Ok. Dhe rrit shumë metabolizmin, përmison gjumin, dhe në rrit atë fuqin mendore. Se deri në 3 minuta unë marrë gjitha këto përfitimet. Në basë 3 minuta, në qëfë se unë arritë që ndroj sa të kemë dëshirë, dhe bëndosë unë kur do dalë, atë e rrita dhe fuqin mendore. Ja mund që komandoj, ja mund që i temë trupi do rrishë aty. Dhe kjo ka një efekte në mendje. Po, benefitet janë shumë, da e që më pëlqen më shumë mua që rritë kapacitetin e trupit të përshtatet temperaturave të larta ose të ulta. Dhe zjon brenda nesht, po është lëkurës tonë, atë që është dhjambi kafë. Po, që dhe ky proces edhe dopson gogja. Okay. Shu që ka benefite sa duaj. Përfitime sa të duaj. Apull të ullë nga pesha? Po. Okay. Po, sepse dhjambi kafë, kur aktivit, do më thonë, fmit po t'i vëshëre, e kanë më shumë, do më thonë, këtë sasinet, themi, e këti dhjamit kaf, i cili shkonë dhe djek, po themi, këtë dhjamin e bërë dhe dusi sapu. Okay? Dhe kur ne kur rritemi, shkojmë dhe ja humbasim këtë, po themi, këtë sasije, cila shkonë dhe reduktohet. Dhe duke praktikuar ujin e dushin e ftot, tani, edhe dushin e sepse, jo të tërë mund të bëjnë edhe këtë procesin, do më thonë, me ujnë me akull, sepse ka përtej që ka, po themi, edhe shpenzime, por do dhe kohë, do kohën e ti, nuk mund të përsh do të 5 minuta këtë, procesin të mbyllësht, të hedhësh akull, të gjesh, por edhe një dush i ftoht, në mëgjes, ka benefitet e ti. Cili është rekordi i ytë, Dori, në ujnë? Po tani, 10 minuta. 10 minuta? Po, 10 minuta, temperatura të ullë, pas kalon 3, pas taj fillon dhe vendosat dhe limitën 10 minuta, bajmente kam bërë kur jashtë ishte minus 2. Kjo vaska është të banjo i me, kemi blokuar komplet banjon, po në dimurë në mbaj për jashtë në balkon. Dhe aty këshim shtuar akull, plus ishte... Dhe që ndruam 10 minuta, unë me një shokun tim, bëmë atë sfidë. Dhe kur dola jashtë, më duke i sikur ishte vapë, sikur ishte 20 gradë. Pa tjetër, kur veshën atë, nuk e di sa minus juve. Po të rritej masë e qarkullimin e gjaku, të oksinjet, do më thënë është diçka. Pas taj ka një proces pas kësaj, do më thënë, edhe dushi i ftohtë, kur praktikohet, ka një proces... Po themi edhe të shpejt, pak të në këtë dushi, se të pjesa e praktikës, po themi të ekspozimin dhe akull, minimalisht pastaj ti duhet të bësh 15-20 minuta në zemjet mirë të trupit. Kjo është problemi. Sepse njërzit e neglizhojnë këtë. Nuk mund të fëllesh me njërë. Kënë nga ata që futën në detë në dimër, dalin jashtë edhe thotë, uftoha me këshu, jo, nuk e kishte fare fajn, do më thënë ujë që ishte iftot. Thjesht, ti del nga deti, rije shkon pas taj që ti ke, po themi, këtë pjesën eftohjes, temperaturët tjerë. Pra shumë rëndësishme që, në basë kësaj praktike, ti ta kthesh trupin tënë në gjëndje normale, pra ta nëzehesh, të nëzehen organet. Sepse, është, dëmën, praktika ujtë eftot, është një shok, dhe në qeliza tona, sepse qeliza tona kanë memorje, dhe është një shok, është si një elektrizim, kur ti futesh në ujtë eftot. Dhe, shpesh herë ka nevoj qeliza tona për këtë gjë, për një memorje të tilë. Sepse ti shkon dhe këto qelizat kancerogjene, do më thonë, shkojnë, po themi, dhe vriten, le themi, në përmjet kësaj praktike. Pastaj, benefitet tjera, për shumë që ka, po themi, tek femrat, që janë i qik më të fokusurat e gjo, është tek tonifikimi i lëkurës. Pra, ekspozimin të ftohtë është... Dihmon për në të më, një në lëkurës.